Meqë kemi dhe koleg nga media, edhe meqë ka pasur një interesim edhe që unë të përgjigjem për situatën e ndodhur sot tek Pesmaj, tek bregu Lumit, është shumë e rëndësishme që ti qëndrojmë gjërave që themi. Dhe gjërsa ju referova në aeroportin e Tiranës, palishmërisë, sigurisht kjo vlen për çdo cep të Tiranës. Ne nuk mund të kemi sot hapësira që qoftë edhe te bregu Lumit mund të zaptohen nga të fortë. Dhe mund të thonë nuk dua të bëhet rruga, nuk dua të bëhen pallatet për tërmetin, sepse unë kam zënë këtë. Dhe ajo që më shqetësoi sot ishte mungesa e profesionalizmit nga shumë aktorë të medias, të cilat as nuk e din kujt ia vënë mikrofonin, që të flasi për drejtat e njerëzit apo për drejtën e pronës. Nëse bëni në Google për gjithë kolegët e medias, një kërkim Vëllezrit Marku OFL. E shikoni që ata që sot thanë që do vrisnin kryetarin e bashkisë, tashmë janë sekuestruar 5 milionë euro prona dhe 18 makina. Ajo që në anglisht quhet loan sharks, pra skifterat e fajdeve, peshkaqenët e fajdeve. Si ka mundësi që dikush që është kriminal i skeduar mund të kanosi këdo, përfshi kryetarin e bashkisë apo forcat e policisë apo inspektorët apo ata që janë për të shërbyer publikut? Koha kur laci i forti, zaptusi, kriminali, trafikanti bënte ligjin në këtë qytet apo edhe në këtë aeroport, ka mbaruar. Ka mbaruar, nuk ekziston më. Jemi në vitin 2022. Koha kur ne fascinoheshim me të fortin që vinte nga viti 90 me targat tuaja me timonin anën tjetër, apo me atë të piramidave të 96-s, apo me rrugaçin e 97-s, apo me atë që merrte tankun dhe i shkonte qeverisë në 98-ën. Është pase, është kohë e kaluar. Jemi në 2022-shin. Ne flasim kryq qyteti europian i rinisë, ndërkohë dikush i skeduar ka folur sot me orë të tëra dhe asnjë nga media thoshte, "Ore, kush është ky mollë? Kush është ky?" Si mund t'japim me orë të tëra një kriminal që tashmë ja ka konfiskuar policia pasurinë dhe është në hetim? Si loan shark, si grabiçar, peshkaqen fajdësh. I jepni në fajde dhe pastaj shkoni kërcënonin, i vristin. Dhe ky thot që do bëj vetë gjyqësi me kallash dhe macit. Po mirë, më dakord, po sikur ta bëjë kjo kioska këtu ke Rinasi. Po sikur ta bëjë ai që ka parkingun pa leje këtu. Po sikur ta bëjë ai që sa kishte hedhur plerat me dum dum, muke kufiri i aeroportit. Atëre kush është më i fortë në këtë qytet? Rrugaçi, pisanjosi, zaptusi, kërcënuesi, kriminali, trafikanti, apo ai çuni dhe goca që del me 10-ta, që punon në mënyrë të ndershme,